Ku është jemi në bisedën në studio. Ne sot në studion tonë kemi ftuar një këngëtare të re, nuk është edhe shumë e njohur natyrisht për publikun tonë, por për moshën që e ka dhe për premtimet që jep për të ardhmen, sigurisht që do të jetë një këngëtare e njohur. Fjala është për Dafina Buzhalën, e cila është e lindur në Zvicër, jeton, punon e studion atje, por njëkohësisht e ka në dëshirën e saj që të merret edhe me muzikën, natyrisht pra Dafina është shqiptare. Ka bërë tre këngë deri tash, kurse pardje ka bërë promovimin e këngës më të re, kënga numri 1, gjithashtu është punuar edhe videoklipi. E kemi ftuar Dafinën në mënyrë që të realizojmë një bisedë të shkurtër me të. Dafina, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Si po ndihesh në studion tonë? Shumë mirë. Edhe në Kosovë mirë, sigurisht? Normal, se s'kesh ardhë. Ke ardhë për pak, faktikisht për 2-3 ditë, me qenë se ke marrë pushim, sa për të bërë promovimin e këngës dhe të klipit. Qashtu është. Atëherë ne të urojmë për këngën edhe për klipin më të ri. Faleminderit. Në fakt, lansimi i saj është bërë me datë 1, pardje, po i bie. Si u prit nga të tjerët, nga kolegët, nga familjarët, nga shoqëria? Tash, të shoqënia u prit shumë mirë, edhe të familja normal. Gjithë po mi qojnë edhe videot, edhe tjerët se nuk i nja. Edhe nina shumë mirë mi këshyrë këto videot, se m'jep forcë ma shumë, dhe po. Po, Dafina, në fakt, si fëmi ke filluar që t'merësh me muzikën, e ke pasion, nuk ke të trashëguar, sepse këngëtarët zakonisht të trashëgojnë këtë profesion nga familjarët, nga prindrit e tyra, po kështu diçka? Mama, babi din me kënu, po ata s'ka ndasht kur me arriti diçka, une jam e vetëmja, se kam thënë gjithë du më bëhë këngëtare, edhe prej familjes ka, në ashtë ta një qikë dojës, ose mutra e me vogël edhe aja kënonë që mirë, por ata zdojnë dhe qka me arritë me muzikë, unë jam kënë gjithë e vetëmja, se kam kënu me përdasma, gjithë më kanë fëtu, atër gjithë mund jam kënë une që aja se kam kënu. Por ke kënduar edhe në për vendet të tjera, në për institucionet të ndryshme në Zvicër, dhe fakt? Po, jam kënë 2 vjetë në muzikë shkollë, e që atje kem pas ka e festivala që shtu, edhe atje ka morë pjesë. Ke pas mësuese në fakt zvicrane ku keni ushtruar, keni bërë provat të ndryshme, sa i ke kushtuar rëndësi shkollës e muzikës për 2 vjetë në Zvicër? Duhet me menu mirë, o konë qëmë shtrejtë, e di. Qëmimit pas kam bedë mendje, a? Po se di mo fakt sa o konë. Se jam kone dhe marri, se di ma, po kone shtrejnë. Mira, ki përkitu, me gjitha të, ndoshta ja ka blejt për atës që ki pagu. Musë më ka do. Edhe s'ki pagu ti, babi, sigur e këprendrit. Jam kone e vogël, 12 deri 14 jam kone. Po, jam kone shkullë. Tani, zdi që shme t'kallëzu, a jam thaj kë Dafina ki mur një kongë, e kam kënu, atër ma bëjkë shumë mirë. Atërë kam donë krejtë, se s'kam po diqish sukses, gjithë kam met njejtë e tani e lash krejtë dhe jam koncentru ma shumë në tregun shqiptar me këndu. Po ke dëshirë që të popularizosh më tepër në vendin tonë, apo? Po, gjithë më ka pëqy ma shumë me kënu shqip. Normal kënoj edhe anglisht, kënë pëlqeni kënë, kënoj edhe anglisht, po ma shumë shqip, se unë edhe me njerës kam qef ma shumë edhe kolegët të mi krejtë qëptarë gati janë. Më shkonë me të tomë mirë, po dhe qysh, kur folje me dekan edhe shqipë, më duket një pjesë i kur më konë shpe, njëna ma mirë në shkollë me folë pak me kësë gjermanisht edhe shqipë. Me gjitha të gjuën gjermane, gjuën anglezën, më duket se e fletë më mirë se sa shqipën? Gjermanisht di ma mirë, e vërtit. Anglisht di ma mirë me shkru se me folë, po me kuptu kuptaj mirë. Shtip, di me folë, po normal zdi si kur jo në gju literale, po me kuptu, kuptaj mirë, po. Po edhe me këndu, në fakt unë të kam dëgju në një incizim, të kam dëgju një këngë në gju në angleze nëse nuk a bëj, një interpretim tuajen të cilë në ke pas live, dhe më ka pëlqy interpretimi jëtë. A mund të këndosh diçka live në studio, para se të ndjekim këngën, klipin, nëse mund është dështashtë më nxes ende, por kam dëshirë. Amazing Grace, ha? Po, pikrish, kjo është kënga që e kam dëgjuën. Ani, po e përvojnë një herë.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Faleminderit shumë. Komplimente, sepse jo dhe shumë këngëtarë të cilët i kemi në skenë, në fakt janë edhe aq të mirë në interpretime live. Dhe unë e kam kriju për shtypjen këngët të cilat i kam dëgjuar tuajat, se interpretën më mirë live se sa në studio. Mundës më kone, vërtit. Dhe kjo është për parësi, sigurisht. Okej, sti, tash. Po, duket edhe mu se mu ma shumë më nxerë prej vetës edhe me noj për të ardhmen edhe ma shumë me dhonë, se di muj ma shumë me dhonë. Po, mirë, të këthemi tani të kënga dhe të klipi. Numri një, qka të rego numri një, cilët janë bashkëpuntorët për të këngë është zhanri hip-hop, R&B? Ma shumë diqka ritmika, R&B, pop, që është të diqka. Bashkëponim kam pas me Erken Syka, muzikën e teksti, ma ka bëaj, edhe me Max Production në kam bëa klipin, gjërimet. Gjërimet në Shqipëri janë bërë? Po, në Tiranë, edhe për qatëherë kam urë pushim ekstra, me shku në qatë venë, po. Edhe numër një, s'ka lidhje me jetëme, une kërë kam një gukamen. Sigurisht tekstet merën nga tekst shkruesit. Qashtu është edhe pëlqej se mënoj se zicili njëri mundet me gjithë vetën këtë kongë. Po, që ata më ka peqy shumë, se oke, ma shumë ritmike. Mirë, atëherë kisha preferu që ta shojmë edhe ne, ta dëgjojmë këngën, ta shojmë edhe klipin, e më pas mund të këthejmë të bashkëpisedojmë edhe pak rreth këti realizimit fundit. Pra, e ndjekim Dafina Buzhalën dhe këngën e saj më të re, realizuar edhe klipin numri një. Suksese, Dafina, urime edhe njerë natyresh për këngën dhe për klipin, një këngë ritmike, e cila në pëlqeve dhe neve në studio dhe interpretuam zbashu nga pak, aksa pa të mundësi që të adinim tekstin. E kënaqur dhe ti, sigurisht, me gjithë këtë realizimi cili është bërë? Po, krejt po, më ka pëlqy shumë, jam kënaqë edhe shumë se kam pos përkroje prej të tëndëve, edhe në që të vendu mi falenderu, tëndëve se më kanë dhonë këtë përkroje, me realizu këtë kanë. Kusht në dihmon, kusht për kra, kusht shtynë mësë shumë ti? Për babin e di? Mas shumë të e vërtit familja jeme me style, motra, që i kam shumë motra, i përshëndes. Edhe shoqet e mija gjithë kun qesim në për Instagram, në për Facebook, edhe shoqinja mje për kraje, babi, mama, me sigurisht edhe ata. Po, mas shumë të familja rritë dhe jemë. Po, ti në fakt në Zvicër atje po krynë edhe shkollën, po punën një kosisht, dhe dheri mësat ke qenë edhe e rejnë mosh, nuk ju ke kushtu edhe atë shumë muzikës. Si do t'je tash e tutje, tash je mbitët në 10 vjeqe, do t'kushtosh më te për tek muzika? E më qishë po me nana, mund ishë mama spegu. Po, a do të përqëndrosh më te për që të merësh me këngën? A mendonë se kjo do tjetë profesioni jotë të tashetutje? Po, nërmaj, se une kur kam hinë këtë drejtim, s'ka me nuve që me boni këngë, atë mos me njësen më prej me, po mi fillu ka dole, mi boha pa të vogla, e tani... Për më artit më dhaja. Po, qashtu. Mirë, zhanri R&B, në pak edhe dy këngë më herë që i ke pas, ka qenë një populore, një balad, do tëtë endis ke qenë shumë e përcaktuar se qka tutje. Po, e dyta s'ka shumë balad, po asë ritmika dhe qka me diz. Po, ritmit po të pëlqen më tepër? Po, me ritmikën pëlqen ma shumë se unë jam 18 vjeqare, kam bashkë qëtash ato vjetë, po, për me kënu ma shumë me ritmike, du me kënu për tjera njerë se janë njejtë si kërune me vjetë, që ashtu, e që ata du me nejtë ma shumë këtë gjëndër. Po,
Jemi në fund bisedës, atëherë më trego cilat do të jenë planet e juaja. Tutje, do një këngere, është festa e vitit ri tani, do të përqëndrosh, të bësh edhe diçka tjetër, apo do të presësh rezultatet e kësaj kënge? Njëherë du me këshyrë, qka i pëlqen njerëzve, qka si pëlqen, me ditë qka du me bë tjetër herë ma mirë. Tani me noj, si kërë se thona pas përës, me vazhdu me muzikë, do me thonë me bë projekta tjera, me bë bashkëpunim, po, s'menoj se ke. A ke ndonjë person që ke dëshirë me pas bashkëpunim me të? Se kam menu. Me po, që se përmende. Po, se kam menu alo këtë punë me kanë e tek, po menoj nëse boj bashkëpunim me dikan, tani me dikan se ka njëtin stil si une me zonë, se së më shkon me dikan me bo, se së përshtatën, po, që ashtu. Që ata, se kam dikan me thonë me qitë këngëtare, ose këngëtare du me bo kangen, po... Po, por e kuptum që këngëtare të shqiptarë pëlqejnë më shumë dhe muzika shqipë po, më shumë se ajo duaj. Shumë, edhe traditat më pëlqejnë shumë, në populore, në përdasma më pëlqejnë shumë. Mirë shumë, Davina, atëherë nëse s'ke përçtu diçka për fund? Njëherë du mi përshëndit krejt fonsat nga zemra, edhe du mi falenderu të gjitha ta se më kanë imu me realizu këtë projekt, po, edhe du me përshëndit një njëri, një këngëtor, është Raymond Prenaj, me vlaun Hekuran Prenaj, a im ka dhonë shumë përkroje, gjithë ka ushtru me mu, më ka ftu gjithë ku a i kënon në përdosma, e gjithë më ka ftu kur kënon në përdosma, të kënu, hajdafin, këna e qështu ka ushtru me mu, më ka dhonë forcë dhe në besë. Ka motivu, po. Po, qashtu e du mi falenderu shumë, falenderu. Davina, dhe ne po të falenderojmë që ishe në studio, suksese në karierën tuaj të fillimit, mund temi lirisht të muzikës, një rrugë e gjatë, natyrisht është me sfidat të shumëta, por suksese. Faleminderit edhe prej juve, se më keni dhonë mundësit, më kanë satë këto, faleminderit. Gjithë mirat.